إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. Falënderimet I takojnë të madhit Allah Gjelle Taala. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi pejgamberin e Tij, mbi familjen, shokë dhe mbi gjithë ata besimtarë që ndjekin gjuhën e Tij deri në Kiamet. Thot Allahu inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. I madhi Zot ju urdhëron juve për drejtësi dhe bamirësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay. I dërgumi Zotit na tregon neve se I madhi Zot e ka shkrujt bamirësinë në çdo gjë. Komentatori I njohur I Kur'anit Ibn Saadi thot se bamirësia është një vlerë njerëzore e pëlqyeshme e cila njeriu jep nga vetja e tij, nga pasuria e tij dhe dija e tij njerëzve të tjerë kur ata kanë nevojë për të. Kjo vlerë njerëzore që I madhi Zot e ka mbjellë në natyrshmërinë e njeriut. Pa marrë parasysh dallimin në fe, pa marrë parasysh dallimin në racë, në gjuhë, vlerë njerëzore është e pranueshme të gjithë çështja e bamirësisë. Dhe pikërisht natyra e pastër e njeriut e shtyn njeriun, e çon njeriun që ai të jetë bamirës në jetën e përditshme. Bamirësia kur përmendet si vlerë njerëzore, nuk nuk kufizohet në pasuri, nuk kufizohet në monedha. Nuk është bamirës ai I cili jep vetëm parë dhe I ndihmon njerëzve. Por bamirës është ai I cili nga vetja e tij që posedon, nga aftësitë e tij, nga ato që Zoti I ka dhënë, I jep të tjerëve, I dhuron të tjerëve kur kanë nevojë. Kjo është kuptimi, koncepti më I gjanë që dhe feja e Zotit Islami pra e sjell. Pra ato I dërgumi sallallahu alaihi wasallam thot inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay. Zoti e ka shkruajt bamirësinë në çdo gjë. Pra ato thot edhe kur therrni kafsh, bënë do thot mëshirshëm jo. Kjo është ajo që Zoti e ka mbjellë në natyrshmërinë njerëzore. Pastaj jo veç kaq, nëse shikomi dhe meditomi në botën e kafshëve do të gjemi se dhe ato në mesveti komunikojnë në bazë në bamirësie që ata kanë qofshin edhe si gjallësa të cilët nuk logjikojnë. Sa I përket vlerës dhe pozitës së saj, I mjafton njeriu për të ditë disa ajete kuranore ku Zoti I ka dhënë çmim bamirësisë, si vlerë. Pra si vlerë Islami e ka bazu, e ka vendosur në shtyllat e saj, në platformën hynore që feja e Zotit, feja Islame e ka, bamirësinë e ka do thot primare në çdo gjë. Allahu thot inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allahu I don bamirësit, ata që bojnë vepra të mira. Pra I mjafton njeriu që me arrit dashurinë e Zotit nëpërmes një pune që e bën, që e gëzon dikën, që I gjindësh dikujt, pa ma parasysh e vogël apo e madhe. Mjafton për njeriu me arrit dashurinë e Zotit. Pa momentin që ti po I ndihmon dikujt, momentin ti që po I thu një fjalë dikujt, momentin ti që po I ndan disa minuta me dikën që ka një hallë dhe një dert, Allahu në këtë moment ty don, je prej krijesave dashura të Zotit. Një, e dyta, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allahu është me ata që ja kanë frikën Zotit dhe me ata të cilët janë bamirës. Para mendone, pra ndihma, vullneti, fuqia, mëshira Allahu Gjelle Taala është pranë teje kur ti je pranë dikujt. Inna Allaha fil auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Ndihma e Zotit është tek robi derisa robi është ndihmë në vëllezërve. Pra deri në çat periudhën kohore, çat intervalin kohor që ti je angazhuar me dikën, për mja kry një punë dikujt, për mja çani një hall dikujt, për mi qenë shërbimin e dikujt, pa ma parasysh në çfarë shërbimi ka arrit
Pra mundijat, çfarë niveli ka arrit, ndihma Allahu xhallahu është me ty. Është krejt ajo fuqia me laçet, fuqia e padukshme që Zoti e zbret është me ty. Në ato momente. Inna rahmetallahi qaribun min al-muhsinin. 3. Mëshira e Allahut është afër ndaj kujt? Ndaj atyre që bëjnë mirë. Fa inna Allaha la yudhi al-ajr al-muhsinin. 4. Allahu asnjëherë kur nuk e humb shpërblimin e bamirësve. Ja ke bot dikujt një të mirë, ta din për faliminer, falenderit pra. Nuk ta din, Allahu po thot inna Allahe, me të vërtet, për forcim 1, 2 emrin e vetë ka përmen, inna Allahe la yukhlifu wa'da, Allahu nuk e them premtimin e tij. Me përforcim emrin e tij la yudhi, ka dhon premtim Allahu, që Allahu kur nuk e humb shpërblimin atyre që bëjnë mirë. Ta rezervon Zoti. E ki, diko mësë bë marak, ose në dynjat Zotit shpërblen me ta, ose ta len ditën kur ki nevoj më shumëti. Ti mësë bë marak, nëse ja ke bo dikujt një të mirë. Allahu thët, hel gjezau lihsani lë lihsan. A është se veç shpërblimi do të shpërblehet, puna e mirë do të shpërblehet me punë të mirë. Kjo është në raport njëri me Zotin, e bën një vepër të vogël. Njeriu në këtë dynja, por shpërblimi i Allahut nuk krahasohet me veprën tënde. Por Allahu pas ka vënë ligj, bën mirë, ki me gjetë mirë. Kaq, në dynja dhe në ahiret. Është ligj, rregull që Allahu nuk e thën. Bën mirë, ki me gjetë mirë. Krejt të ndërum vëllezër, pra bamirësia të kuptomi se është të jesh bamirës në raportin me Zotin, bamirës me veten, në raport me familjen dhe me gjithë njerëzit pa marrë parasysh dallimet, do thotë që mundet me qenë mes teje edhe tyre. Pra do thotë bamirësia në Islam i kalon ato kufit e xhamisë dhe i kalon kufit edhe imanit. Pra do thotë bamirës t'jesh si musliman, mundesh me ndihmu dhe atij që nuk është musliman. Mundesh me ndihmu dhe me qenë ndonjëherë ndoshta bamirës ndaj atij që ka qenë deri tjetër armik i joti, kur rrezikohet jeta dhe shëndeti i tij. Ky është koncepti, ky është feja, ky është madhështia asaj që Zoti neve na ka sjellë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon neve shumë interesant një ngjarje nga Beni Israil, po thotë një gru e pamoralshme. Një gru e pamoralshme, baghi, është gru e pamoralshme, e cila e ka shit nderin e vet. Po thotë pe Beni Israilve, ka qenë duke ecë rrugës, e ka pa një qen i cili ka qenë i etur, s'ka pas me pi ujë, thot ka zbrit me një pus, e ka mbush këpucën e saj dhe ja ka sjell qenit me pi ujë. Allahu xhallahu taala ato gjunoha, do thot s'ka vepër ma ndy, do thot me qenë femra e pamoralshme, me shi nderin e vet. Megjithatë, pejgamberi alayhi salatu selam po thot për shkak që saj vepre, Allahu xhallahu taala e ka falë, do thot këtë grua. Për një gjest, një human, ka zbritja, ka dhonë qeni dhe ujë dhe ka shku kaq. Ndërru vëllezër, po flitet këto për një krijes, një qen, endacak, i cili nuk ka pas, dhe thot që në rrugët e tona e në mush plot. Kjo po flitet, dhe thot, në krahasim me një krijes, dhe thot e cila nuk logjikon, që s'ka vlerë. Por kur flitet, është më e rrezikshme kur me një shoqëri flitet për bamirësinë dhe gjemi do thotë të raste të cilat në shoqërinë tonë vdes njëri në rrugë dhe kërkushi nuk ja ofron ndihmë, që kjo është mërzia më e madhe. Që kjo është që më ka shty mu mi shfletu librat këto ditë dhe me mendu, që shka mundësi me një shoqëri dhe thotë, kur ne mburmi me fejnë tonë, mburmi me kombin tonë, japmi men në botës, na, në mesin tonë, lagjen tonë, qytetin tonë, vdes njëri dhe thot në formën, nëse dikush thot po mirë behoq, e ka pas shkrume me vde. Faleminderit, s'ki nevoj me më tregu ti mu se unë e di ma mirë se te. Na besomin ka danë Zotit, ka deri në Allahut, që aja ka pas shkrume me vdek. Por Allahu ndoshta e ka qu këtë njeri me vdekën që si soje, me më kurit mua dhe ty edhe që ata njerë që jenë konë, që aty afrë dhe nuk je ka afru kërkush.
Baghi, grua pa moralshme, lavire ka qenë ju ka afru qenit kur e ka pa që ka nevoj për ujë, ka zbrit, hej, llogaritne. Ndërsa njeri shtrihet midis rrugës, ku do thot nuk është normale mu shtri njeriu në rrugë. Lypsa ka do thot në qytet që mund mu shtri me lyp, me bo gjeste t'ila, por nuk është normale do thot me një rrugë që nuk u shtri, kërkosh mu shtri njeriu dhe njerëzit me kalu, shumë normale do thot edhe vesh me këshur sere dhe me kalu. Dërun vëllazër, kjo është do thot, kjo është një alarm i cili i tregon do thot për një krizë të identitetit ton që është pjesë bamirësia. Do thot kadal bamirësia është duke u hjek, është duke u largu vlera njerëzore humane për njeriu. A nuk i shini do thot, kështu në familjet juve, humanizmi është duke ik, humanizm nuk është me dal njeriu në televizor dhe me thonë që ku marru një shtëpi edhe një banesë edhe ku ndihmu. Ja, ky nuk është humanizëm. Ky është një gjest do thot që dikush e bën dhe shpërblehet për atë dhe ka mundësia. Humanizëm është gjithçka që ti ke mundësi. Me dhonë do thot një moment, sepse jo çdo herë tipët mundësia me bu mirë. Monën men, jo çdo herë mundësia tipët me bu mirë. Unë e di që ata njerëz që kanë kalu dhe kur e kanë pa atë video, e di që më voni i kanë ra pishmanit shumica e tyre, por ai rast u shkri, do thot, mos fal në telefon xhamin gjatë hutbes. Mbyllë telefonin. Dhe unë e di që këta njerëz do thot i kanë ra do thot pishmanin dhe e din që nuk duhet mu përsërit ai gjest, pa i ka shku mu. Allah e pas më shiru. Por mbetet do thot vepra jonë. Andaj nderuar vëllezër e me, na mbetet në neve si besimtar që çdo herë ta kultivomi bamirësinë. Të jemi ata që na vet aty ku na jepet mundësia të jemi bamirës. Dhe kështu do thot ta kultivomi të fëmijët tanë, aty ku t'jepet mundësia, që kjo vlerë ndal nga dal të ruhet dhe të promovohet do thot me një shoqëri. Për ndryshe, nëse rrezikohet humaniteti brenda familjes, nuk ka humanizëm brenda familjes, vjen dhe e vet hoxhën Ramazan, hoxh, a duhet më ia dhon zeqatin vllaut, motrës, vitrat, a duhet më ia dhon çitit familjarit. Nëse familjari jot, vllau, motra, qika, djali kanë met për vitrat e tua, ti e bo për vitra. Ti e bo për vitra. Qysh ka mundësi do thot dikush me lon vllaun, motrën, vajzën e vet, mu bo do thot deri në agjendë që mi pranu vitrat. E dini çka janë vitrat? Vitrat është këta ato gjinohe që i kena bo në Ramazan, me ardh vitrat dhe me na la neve. A pranën mu pastru me ujin e dikujna që u la më herët se ti? Dikush që u pastru me një u pastru, edhe me thonë ty mere që t'ujë dhe pastratash. A pranën ti? S'pranën. E vitrat janë qato. Ti kuna pja jep njerëz më dashur, tu qiki, njerëz më të afër tëve. Qysh ka mundësi kjo? Ka mundësi dhe njeri një më të muj me lanë të afërmin e vetë. Ajo që është pjesë e jotja, ajo që është gjeni jotja, është gjak jotja, është gjithë shka. Ti me lanë dhe thot në fund edhe me arë me vetë hoxhën, hoxha dëna, atja japun e vitrat këtina. Ti e bo për vitra. Ty do të me dhonë, na më mledh, ashtë edhe ty me dhonë vitra. Andaj ndërun vëllezër, këto gjana nuk duhen më përsërit. Nuk duhen më përsërit në mesin tonë, si besimtar, si njerëz që i bimi Zotin sejdë, si njerëz që dëshmojmë la ilaha illallah, si njerëz do të thotë që kena një traditë, do të thotë që baballarët e tonë nuk na kanë mësuar kështu. Në kohën më të vështirë ai kanë qëndruar besnik. Në kohën para luftës i kanë qëndruar besnik, kushis i kanë qëndruar do thotë krizat që kemi pas, do thotë në këtë vend. Andaj do thotë është keq mu identifikuna si qytet. Ka njëherë do të njëri mu bo lokalist, por me ngjall, do thotë me ngjall një vlerë brenda shoqërisë, ka njëherë do të mu bo lokalist. A nuk është marrë për neve me na thonë dikush në komente, do thotë në rrjetet sociale, me na thonë se ju gilanxhit jeni veç për drogë dhe për marrë të zeza? A nuk është tur për neve? Na krenomi para tjerëve se na i kena Mulla Idris Gjilanin, i kena herojt, i kena këta, i kena Gim Ramadanin, i kena këto, me dal dikush në koment me na mshil një vegojnë me thonë, hajtë se ju jeni vesh për droga dhe jo për diçka tjetër. Po, pse neve zbashko, one me juve po heshmi ndaj të këqia, nuk pi bojkotomi të këqia. A nuk është rrëthu qyteti jonë, a nuk është rrëthu qyteti jonë me vendet pista? Shkoni rrugës Bujanovci të thot
nanën e djathtë i keni do thot në restorante që i keni haram me shku në ato restorane. Në ato restorane që në kanë tyre, në karshi tyre kanë kriju do thot ata që i quajnë motele, ato që i quajnë vende për pushim, ato nuk janë, ato janë shtëpia publike. Mos u mashtroni. Qysh njeri e merr do thot në Facebook në rrjetet sociale dhe ja bën like asaj. Qysh e shpërndan? Aty shitet nderi i vajzave, i motrave tona, qytetit ton shkon edhe shiten me para. Këshinin do thot dalë me të livoqit, këshinin do thot qysh janë rrëdhit ato. O shturp, kur m'ka pyet djali jem, 12 vjet, bab, çka janë këto, s'kum di çka më thon. I kom thon babit, këto janë WC. WC janë kur vinë mërgjimtar ton do thot nalin edhe kry nevojën këto. Allahu ka thon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka thon gruaja e tij ai dërgumi i Zotit, a kanë më shkatru njerëzit u fina salihune në mesin e njerëzve kanë më kon të mirë? Ka thonë idha këthur el khabeth, kur e keqja e mbulon një shoqni të kap, të fshin edhe ty, nga të thati dhe të djegët edhe i njomi. Allahu kur e sjell dridhmën e tokës, kur e sjell vërshimen, nuk ndan ty pse ti je i mirë, pse ti je namazli, pse ti je shkon xhamia. Allahu dënon ty edhe mu pse na kena hesh ndaj një të keqës. Andaj ndërum vëllezër, duhemi më bot gjithë së bashku, duhet me qenë me mbledh guximin ton dhe fjalën do thot me thon aty ku duhet, edhe pse ajo shpeshherë është do thot Andaj mos heshni ndaj të keqës, mos heshni brenda të familjes tuaj, mos heshni ndaj të keqës në lagjin e juve, në shoqëri kur e thoni spaku, hekni obligimin e ju. Kush e sheh për juve në të keqë, le ta hek me dorën e tij, le ta hek me gjuhën e tij, e nëse nuk mundet me bëu këtë, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, urrejnë me zemër, kjo është imani më i dopt. E na si duket kemi arrit në qitë shkallën më dopt, po dikush për neve as me zemër nuk i urrejnë. Urrejnë të keqen, urrejnë, largone nga vetja, nga familjarët e ju, sepse është rrezik që një keqe ku mbjellet me një shoqëri. Kush ta siguron që ty nesër vajza dhe djaliat nuk mundet me shku në ato vende? Kush t'jep garancë ty? Nipi, mbesa, kush t'jep ty garancë që njerëz të ligë, njerëz të cilën parën e kanë Zot, keqen e kanë Zot, ata jetojnë për me fitu me të keqen, ata do thot nuk zgjedhin, ata nuk kanë standard, nuk kanë gjithçka, ata e shesin fen, e shesin kombin, e shesin nderin, gjithçka, pse janë të ligë dhe janë kategoria më e ulët e një shoqërie e cila mbirret me punë të pesta. Allah ju rujt juve, ju rujt familjarët e juve, e rujt vendin ton prej çdo kurthe të brendshme dhe të jashtme. Allahu çdo kush i cili përgatit për këtë shoqëri, për këtë vend, përgatit kurtha, Allahu ja sjell kurthat në shtëpinë tyre. Allahu inshallah i bën ato kurtha që të kthehen tek ta, e i shkatron Zoti dhe i dënon në dynja para se me shku në ahiret, edhe sojin e tyre Allahu kur mos e shtof as shoqërinë ton as kun mbi fytyrë njerëzimit. Hadha sallallahu ala nabina.